إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله. ورضي الله عن الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ورضي عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين. يتر لافد أشكر الله سبحانه وتعالى. الحمد لله التي تضجها يوي، الحمد لله التي تضشبيرتي يوي وزمرة. سلاف دي انشت وتم بر الله سبحانه وتعالى. صلوات يا چم سلام تداشوريت تون عليه الصلاة والسلام، اتيلي ترانسميتون حديثين قدسي وثوت، ترانسميتون حديثين قدسي وثوت كور ثوت روبي الحمد لله. الله ثوت بر روبين حمدني عبدي. كور ثوت روبي الحمد لله، الله پثوي كا پر روبين الحمد لله روبيم مو لافدروي موا، سبسه مي مريت نوك لافدروت اس كوش تيتر پس الله سبحانه وتعالى. Rastisht kështu në këtë parathënje të sodit që ka do të flasim një dit një x person, si e hoxha efendi thash alhamdulillah mirë, si po kalon alhamdulillah, alhamdulillah, unë qëllimisht po tham shumë herë alhamdulillah, që ajtë thot alhamdulillah, se hoxha larët në realitet jenë tre shikimtartë pe i gamberit, ata duhet me bo do vepra pedagogike, edukative, popli më së me marë qaqë vesh nështa, po ajë duhet me pasat njetë, që ti plotë kërë si të thuësh, ati e ki qëllimin me thanë. Unë elhamdulillah, elhamdulillah, po ti si e për haqëzi, po që mire, po si po kaleshe, po unë elhamdulillah, mire, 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 së në shtina me thanë elhamdulillah, një copë vend hecë më bashkë. Thamë, subhanallah, pse? Jënë në qabë, një men me quë për te, komunisti, komunizëm derin vdekje këtë, subhanallah. Pra ne ju që për më ngoni, thoni elhamdulillah. Qile gojën, thuj elhamdulillah. Hajtë tanim për juve. Edhe njëherë. Edhe njëherë fuqishëm. E mësoni kështu familjet e juja pra. Hoxha që të borgje ka, ha? Jo veç si para juje me dalë bilbil kafes edhe, njaj, do të me kuptuat dinin edhe me mësu bashkë me mua. Qëka të bojun edhe ju? Jo më thonë atë fjallën qëka thët populli, mësë ngone a orën qëka thët hoxha, ju më zboni qëka thët bon hoxha, ju boni diqa thët populli qështu një fjallë. Jaja, hoxhëllarët si të janë të mirë, duhet me bon qëka ka bon vetë Resulullahi sallallahu aleyhi sallam, edhe jam sënë popullit me bon që atonë qëka ka bon vetë. Allahin amsoft edhe juve edhe mua edhe kredve. Mëndoj salavat kur po bim për pejgamberin, kur të përmendet pejgamberi, dush më thonë Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, ose alehi salatu wa salam, ose sallallahu alehi wa salam, son zamet, ose me që u këtë në fund salavatin. Pse? Salavati për pejgamberin është karakter për tyje. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, t'ju një i kredve të thonë, Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, edhe njëherë t'ju një, sallallahu aleyhi wa sallam. Ky din është sa një madhë, elhamdulillah. Kush është i papri shumë në shpirt, Zotë jo të Zotë.
Kush është i prishëm në shpirt, në Mekë me jetuar nuk udhëzohet. Me pejgamberin Ebu Gjehli ka jetuar, ama së udhëzu. A gjaj vetë Ebu Lehebi, me ta së udhëzu. Ebu Talibi, me ta së udhëzu. Umeje ibn Khalefi, së udhëzu. E kanë pa Resulullahin, e kanë ditë që jo hak. E kanë ditë që jo hak. Nuk udhëzohet. Allahi Gjelle Gjelaluhu në i nreqë shpirtin jarëps. Pra ndaj jemi në këtë din të madhë, ndaj punonim shumë me e vlatë të juj. Besonim Zotë, kur për ishot rritë që povinë në gjami, zemra po më bëhot malë. Në ta di e gjami në fëmija jetë. Jo më ne i ditë fëmijë tonë, diskotekat, restorantët, kafenetë. Pra ne me fëmijët shumë punoni, shumë punoni, shumë investoni. Jo investoni mi u blelojnë në celulara. Investoni në edukim shumë, shumë investoni. Edhe nëse ju të vjetrit s'keni investu me fëmijët e juj, investoni me nipat e juj. Bo në pishman, me të u të s'ke punu, ti shka ka me të bëmë. Unë s'ti kam fajet. S'ke punu me vlatë tu, punu me vlatë e vlatëve tu. Që të arrisish kostën tënde, të arrisish kredin tënde në kandarin e sevapëve ditën e kiametit. Vlazën të nderuar sot një javë, këtu e patë djalin të më Hoxha Muhammedin, a i foli për Junusin a.s. edhe sot nuk në erdi. Unë sot dhe të foli që ka keni marë sot një javë. Në në po më një histori, Junusi a.s. një pejgamberi Allahut, ndodhë i e që falin, ndodhë i ndetë, rënë barkë peshku, dollë ju bon kretë. E kuptuam, e kini një YouTube detalisht këshirë në ato. Edhe kështu, për ju thamë, qëllimisht, në përcil një YouTube. Besoni në Zotë, unë e i përcil i dersët e mija këshirë ku gaboj. Njerë e semi në gaboj. I këshyri hoxalarët tjerë, që ka për të regoj. I këshyri kush pi shikon gjërat falsisht. Detajet kush për janë zjerë të regimit. Je vetëm si histori. Pse Zoti i ka përmend histori të pejgamberve në Kur'an? Qka për në intereson neve për Ibrahimin për 5.000 vjetë? Qka për në intereson neve për Musën për 4.000 vjetë? Ose për faraonin e Musës, ose për dushmanin e Ibrahimit në Nemrudin, ose për Ebu Gjehlin e Resulullahit, sallallahu aleyhi wasallam. Ato kretë tregimet në Kur'an ka në arsye pëse Allahu i ka përmend. Edukimi shëqëror bëhat me shumë gjëra. Prandaj, të marim pak me përmend, Ibrahimi me Nemrudin. Nemrudi, a di çfarë telashe ka bën Nemrudi? Shikoni historinë e Nemrudit, filmin e Nemrudit këtu në çka ka bën në fund. Ne kemi filmin anglisht, anglisht, amerikan, anglisht e kanë bën. Këtu në çka ka bën në fund, çfarë vdekje ka bën? Zoti ja ka thonë një insekt më të vogël, se ka thonë unë jam Zoti juaj. I ka bën azap njerëzit, edhe ka pas qeverisje të gjatë qinda vjeçare. Edhe ka organizuar Ibrahimin me gjujt në zjarr. Edhe ka gjujtë në zjarë. E pëse se ka djega, jo, kuptojmë. Kushe ka falë djegjen, Allahu ja ka falë zjarë. E kushe ja hekë, ja e pëftofjen. Ajë që ja ka dhënë zjehen, ja e pëftofjen. Ajë që na ka që u para 10 ditëve 40 gratë, tash në rashi, dimni në bjërë, e njëjtë atokë. Kushe ndryshon kohënat. Ajë Allah, subhanahu wa ta'ala. Ja që një insektin më të vogël, mi thonë në mrudit, o në mrudit, të jo zotë që si e, o që kush e njerë, një miskoj e hogël, për hunde i ka hinë tru. Në film këshyre, mëse lezovshit historinë islame, këshyre në mrudit në film. Filmin këshyre, tre sahat është i gatë, anglisht. Mas vrami, shka ka bo. Ka myte, ka shatrua. Mas vrami, kryo të vetë, se miza i ka himranda, Allah i hajde të ashti,
Kret punëtorët e pallatit hecni me kundra, ma mshoni, tangeding, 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 s'po së s'po vdes. Mi kalzu, a qështu zoti rrihet, a qështu zoti në rrehin, a qësi zoti e që të rrehin punëtorët e pallatit, a? Junusi a.s. sot do të nxjerrim prej kësaj që ka kemi mujtë me nxjerr javën e kaluar. Numër 1. Besimtari duhet mundal të urdhni i Zotit Gjellë Gjellë Hu vakaf, mundal me bën studim, mës me bën lëshim. Qësh lëshësht i pa falë namaz? Hajtë kalëzë. Tash që të ditë me këto që jenë këto votimet tash që. Mas nesër. Edhe sot ndo këtë kafë, shatë nesër e ndalit. Shumë kush neve më në pyjtë, po që kuj mja qitë, kuj mja dhe. Kush ka me fitu, kush s'ka me fitu, a në bëhot mirë, as në bëhot mirë. Se cili ka zgjedhjet vetë, fjallët vetat. Se cila partithët. Mu kur më pyjtë dikush, kur bëhot mirë. Unë e një fjallëve që kam të adini kretit. Populli kur të kthehet në rrugë të Zotit, qatë herë bëhot mirë. Marrin mend që ta. Kosova, populli kosovar, kur të kthehet në rrugë tamam, qatë heru vjen qeverisja, qëfar për e dojnë. E ta është në kundërshtim, ta është ti bom, a i bom. 40 parti kanë në bogara, që ta është 40 në 1 milion popull. Po zoti madh, 40, mu të ranu. Po këshirin lajme të sodit. Kryetari i Kines, jo, më falni, kryetari i Pekingit, kryeqytetit Kines, kryetari i kryeqytetit Kines, në lajme të sodit e keni pas. E këshin vje, mas e kanë qitë, e kanë kontrolua shpinë e vetë, palatin, i kanë gjetë 13.500 kile, 13 tonë, 500 kile ari në shpia. A lexu dikush? Unë e lexova. Edhe 20 miliard dolar. Qa që ka mujtë më vjadhe, Rifi, s'ka që ka mësë më vjadhe. Po si më s'kje bëjës, si më s'kje iman në atë Allah, haram të koftë më s'vjadhsh. Qëto më s'kje e keqe që kje të... Ha? Mos paq besë në Zotin, që kime taku. Kështë ta një hoqë për Turkis, një djetarë. Ajë që se ka frigën e Zotit, se ka haram vjetë, jenë pëse mësë më vjetë, pëse më jetë u fukara. Atë garan lukë. Mëse këthe më këtë laqin prapë. Qitën sa hanë tëndin. Hestakë për Allah e ladhi. Allah e urujtë. Komplet gjymtyrët e juja prej haramit. Edhe familjet e juja ju rujt. E para këto sot që pak po folim, muslimani duhet me kon vakaf ala emrillah. Në urdhën të Zotit me kon shumë i koncentruam. Qësh guxojti me lënë namaz po fal, hajtë kallëzë. Qësh guxojti? Qësh guxojti pa dhënë zekati? Që shkucështi me konë arrogant ndaj babës e nënës? Që shkucështi me konë idiot në shoqëri? Që shkucështi me zgatë dorën haram me vjerë? Që shkucështi kretë ma gjeru t'i pëhash Ramazan? E parak. Junusi t'i ka bo vakia, Junusi që ato që ngu të sëtë njohë, e ishallah ngoni në Youtube e mirë, se pa e lexua mirë, pa e kuptua mirë, thush për shkabe për këto hoxalarët, sa e të hoxë shpere shpetë, si a i hoxë atje si atje të krymë dela lajle. Ska me dalë, do të me kuptua dinin, na dherë ta kuptem. Edhe kur ta kuptem e vazhdem, kjo dini jo, na pëdona me hinë gjenet. So pazar, trek, lapedap, ec, a këshon pazari. Ja, s'ka kështë. Pse i nusit mi bova ki kjo keqë? E kuptuat pak e tash të dojmë, ka një fillë, ka një fillë. Ju tha poplit kam ju ardha zapi.
Amo vet pa jard urdhni Zotit e lëshoj popullin. E boni gabimin. Amo këtu gabimi Junusit që ka bo, ma në mend këtu nakidën ton, besimin ton është, nuk cënon e nuk nënçmon profetnin e Junusit nga se ka thonë pejgamberi jonë alayhi salatu wassalam, të gjithë të bitë Ademit, të gjithë, atë jonë dhe pejgamber, së dhe ata jenë insan, të gjithë jenë gabimtar. Po gabimet e tyne me gabimet tona dalloj, gabime dvogla, të cilave në arab që ju thejnë zilel, zille, gabimi vogël. Gabimet mëdha janë të mbrojtën, ata gabimet mëdha e zmenë. Kështu Zoti ka bë emër. E dyta që do na me marë për historisë javës kaluar. Kur pendohet një popull, kur pendohet, bëhet pishman një popull, e nguhet, sot një avë që shke, kanë dalë popull jashtë, burë, grae, kafshët i kanë qitë jashtë, i kanë dalë ata dvoglat pi kafshë, fmit, pi nonave, fmit e kafshë, ketë, ketë me bërtite, me lyp të ube. Kur kanë bërë të ube këtë, Allahu e ka tërheqë azabin e vetë. Që kjo për në lypët na? Tubu ilë Allahi të ubeten në suha, pëndohën në rrugë të zotit. O vla musliman, thuja ti qetrit që e kinë shpiti, ose antartë familjes, ose farefisë, ose në shëqni. O vla, nuk je falë, fillo falu. O vla, ke pi deri tash, stop. O vla musliman, duhanin e ke pi, hiqu pi këtë keqe. Ke pi birra, hiqu. E kështi dorën në gjepat huj, gjigja, stop. Primërsoju, pse feja islam është mjeshtri i pi Zotit. Kuhin familje në reqen. Kuhin familje në reqen. Të ubja e këti popullit e ka pezullu e denimin. Na kemi pas prej javës kaluarët e tje, me urdhëroj, me porosit ju miku im Resulullah, i kemi bo 6 ligjërata, kena me vazhdu edhe sot një javët e tje prapë, për sot kena me të borçme sot një javës, e deshtë në minëzjerë disa dobi. Por nëryshe i ka thonë sahabijut, Muadh ibn Jebelit, radiallahu anë, pejgamberi, o Muadh, i jake o almasje, më zbën gjuna më katë, fejnë almasje të hillu se khatë Allah, sepse gjunahi e sjell si rrufe e pritësi. A ke pa rrufe e pritësi, që ka bën rrufe e pritësi? Ato që e vene për shpia, rrufejnë që e bret, e tërhek. Rrufe e pritësi e tërhek. Gjunahi shka bën e bjerë hidrimin e Zotit. Me katët që ta bëjnë, Allah i në rujtë prej më katëve. Prej të mëdhajave, Allah i në rujtë ruhëna, e prej të voglave që ka s'kemi, që ka bëjmë Zotin e i fartin, insha Allahu Teala. E treta, kuptojmë për e kësaj histori, se edhe pejgambert sprovohën, si kur që sprovohën, në gjdo popullë. Qëka dhe më thonë sprovë? Pëse që ashtu i thënë Shqipë, provë, me qëtinë provim. Hajde sa po dishë. Fëminë, ta thjeshtë sëj, pa. Qonë komë, hajde sa po ecishë. Nisa 4.com, ha qonë komë, o quë, ha. Si unë sot një avë dhe sot dy avë, si jem quë në komë, sot jem quë, alhamdulillah. Hajde sa po ecishë. Allah i qëtinë provim. E kanë pyet pejgamberin, ja Resul Allah, nga në mirë, kush sprovohet ma keqën dënja? Kush sprovohet, kush të lashën ma të rante ka në dënja? Ka thënë pejgamberit. Kush pejgamberit? Mandej të njajshëm nga të pejgamberve, e më rrath, ka thënë sa ma të fort të ketë imanin, imanin, forcën e imanit, dhe vëtë shmëri, së provën aqë matë madhe dhe të kitë. Allah i në rujtë e mësë në së provoftë sa në sesën e barim.
Allah i nas, ishallah së nësë përvon, sa së në barim, se jam i rob zaif të dobet. Të dobet. Transmetohet një prej ulemave, nëse zgaboj, ishallah së nështë gabim, Ahmed ibn Hanbelit, kërës mu, ose tjetër djetarit, emnin dështë e kom harrua, kur kërës mu, pas ka bo, gjëmon njerë ju për ismujes. Unë e mati punën, me vetin tem po e mati punën. I kënë thënë, o imam, o filan, është ajo shpenza, në vendet në zeta që ajo që ka bishtin, kështu që banë, kër hecën e banë shumë fleta, shqitën pendlet e saja kanjo. Pavusi, fejnë arabqë. Së fazona jo, madhja hecën, kështu dhe flutërën në lisë sene. I kanë thonë, o imam, më zbonë, pse? Tha se tavusit shumë i vjen në atë me bati që shumë e ka zëti. Shumë e ka i natë, këtë zanin smuntit. E nalën, thotë, mas je pas ka smunt që ta, aj shpenz, nuk banë ma. Sprovohën ropë në dënjo, si pas imanit që ka. Allah, ishallah, nuk në sprovohën së qësën e barin. Rabbena volatu hamilna mala taqate lena bih, wa'fu anna, vaqfir lena, warhamna, anta maulana, fansurna alel qawmi l-kafirin. Junus jo sprovohua, me ranë barkë të peshkut. Qaj poplit që konë në nije, nuk jenë konë prej kombit Junusit. Ama shiko, edhe pësës jenë konë, jenë konë burrat mirë, i kanë thonë, jo, po t'je pejgamberat jetë, ju zbonë me t'hupna, se t'je dukon njerës, t'je dukon këto, vlerën ja kanë ditë, edhe pësës kanë qenë të kombit ti, jo prej kombit ti. Shumë që ditë shumë. Edhe përshkryu në histori, tani, jem detyrua me i këshirë holë gjerat që t'ju thom juve. Kretë anijet po hecin, anija Junusit o nalë. S'po heci, Ironia. Sprovi këni ndëgjuë kreta, po të nalemi në pika, pse kështu? Subhane ke jarëp. Po bjeri Junusin barkun e hutit të peshkut balenes, dënim, sprov për Zotit. Hajrin në top, shka bon detë një hajrë. Kanë marrë vesh bota e ujit, peshqit e shka ka në detë. Thojnë në detë ka ma shumë se shka ka në tokë. Gjallesat e detit, thojnë ma shumë zjanë se shka ka toka. A mundi kush me dalu pëse? Sepse në detë ka insan shumë zullum që arë, se lanë me jetu shumë sene. Dalin e i vrajnë, da. E në detë veç përshkatarët dalin, po në detë në zametë, së nësi në tokë. Në tokë edhe me lastek vrajsh zogin. Edhe ma të pushke në vogël me ajet që jesen shqip vazdushne. E që zbanë? Po në insan në dynion ka shumë zulume. A edhe këtë zulume zban me bo, me marat vazdushin e vogël, që është që është shkinishti, kanë thonë, që e pushkë me frynë. Mi e qëllu e zogu të banë, ja zban, a i zogu thotë ditën e gjikimit, pse më vrave? Valla veç me këqyra pa di me godit. Se ti se hash ato. Ose sorra atje në majet tepit. Pse më vrave? Valla veç me këqyra pa di me godit. A për që do, ha? E deti qatë shumë pas ka kafsh, loj peshqi, loj gjalesash, përveç të shkambi i detit i mranë qëmë që ka bon të spi, një grup peshqish kur ka nini të spihte që ky peshk, kanë bon dua të zoti. O zot, që dua që ky që po e bon në detë se kemi njëna, është një dua risi për ne. Lutje e Junusit në peshk, në barku në peshkut. Risi, qëfar dua? La ilaha illallah.
Kjo ka qenë duaja, Kurani e ka shkënuar. La ilahe illallah, subhanek. Ska zot me merit që adhërohet veçteje, ja Rabbi. I lartë madhruar jeti, o Allah. Inni kuntu minë dhalimin, unë bona gabim. Robi, vanë fathat, unë bona gabim. Qëfar gabimi ke bënë të Yunus? Po pa i zëmë tonë të Jarabi, e lash popullin në gjendje të keqe. Pa i zëmë tonë, se nuk i erdi urtë një Allahut, në shohë se pju vjen azabi. Kure ka një peshkujt në barkun e detit, në barkun e peshkujt, që kjo të sbih, La ilaha illallah, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, kanë fillu të njëjtin të smi, rrëth peshqit, rrëth balenës, këtë peshqit, po e thënë njëjtin të smi, La ilaha illallah, La ilaha illallah, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Qudija, di për mu qudit kjo. Ka dhe shumë gjona, edhe një tjetër, po e marim me këta, po e mbarem, inshallah, gjumajave tjera, ose dhe njëherë tjetër, folim për shumë dobit më dha të historive Kur'anit, historive Kur'anore. Në barkun e balenës, subhanallah, është vend, Allahu e ka falë që ashtu, josë dhe peshkë. Ama që ka ajrë, që ka mujtë me jetu pa ajrë, me ajrin e mrenda në barkë të peshkët. Dhe emër Zotje ka bon këtë peshkë mes me e gëltit, mes me e damtuar trupin e këti pejgamberit. Që përpon, la ilaha illallah, subhanallah. Dishka tjetër këna me marë që është më rëndësit madhe. Doli që shë morët vesh sot një avë, kushe keni për cjellë, dhe kush do të për cjellë, nga barku i peshkut, zoti bon i emër peshkut, që shë ke marë, me dole me qitë, amas 7 ditve, amas 7-14 ditve, amas 3 mujve, pas transmitime, që ka me qitë jashtë. Me që tja është ajë më këthyje me abinë zoti kungullin në fletat e më mbrojtë, se lakështia më rëndëshme e damton dillë, janë e këninë e shënë këto sene, e dini të gjithë, me shku të ajë popullë, me takua një qobanë. Shuko që ka është puna të qobani, të qëtu të qobani. Ajë qobani ka lip, kush dëshmon me shkua atje? Këto anitët, ka thonë dëshmon kjo tokë, kjo bari, kjo gjelbrim. E ka marë prej tokës gjelbrimin, po, na dëshmojmë që ty të ka pa filoni Yunusi i jeti. Se së besojnë halkit. Mirë, në regull. Pse a i mes mi besua, sepse ka qenë të kombi i Yunusit, kush rren, ekzekutohet. Që tu e kam unë fjallën? Shikot? Kush rren, ekzekutohet. Të nërë një metin tonë, kush rënë, shka bëhet? Ha? Ashtë një fjallë bësh një kishtë, që ashtë të thënë vlëzrit tonë. Kajji, manjji, lajji. Kush e dinë sërbishtë në mirë? Të kombi Yunusit, që nuk kanë qenë muslimanë, jenë bo musliman të ube, mas jo këthyje, azabi që si ka kapë për pare, amon ligji ka qenë të ta si popull, që kanë qenë popull bi 100.000 banor, ligje kanë pas kush rren, ekzekutohet. Qëtu pak do të dalëmi me 2-3 minuta? Po shkon qobani, me i thonë mretit se Yunusin e këmpa. Mreti për marë vendim, Yunusi ka hec moti për këtuhit. Na kemi dale, kemi bo dua, kemi bo pendime, kemi pranua fjallin e Zotit e kretë, ka thonë më një randi aty në ekzekutone se për në rrena, Yunusi ka hec moti. Lidhë në dhin. Jo, që boni, thëtë, s'jem të remës me ekzekutoni, po kush dëshmon për ty? Bejmi ka në 10 burra piktuhit në të vinë me mua, ata besnik të vetë i qonë të filoni, atër e shohin që vërtet gjallë ko ka Yunusi, këna këthyje. Por në ryshet dhe të ekzekutonte. Na
s'po ne intereson ma shumë histori, të një Allah i a dha pushtetu bon, vend mretit, se mreti e pa që kuj koka i mërinshëm, që ka folë me Junusin e kanë ditë, kanë dëgju tokën që pëdëshmon. Më një randje bon i mret, vetu tërhoq prej mretinës. Kështë e bon këta? Modestia madhe e bon, përse se bon gjithë pushty, më të adhonë pushtetin që ashtu, haj. Kërkush se bon këta? E ta është na përnal në të rena, ta ata këna konë rena kush ren, ekzekutohet. Të natë folim pak të imeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Nën e Kur'ani që ka thët, Ja eyyuhallazina amanu attaqullaha wa kunu mas sadiqin. O ju besimtar, keni frikë Zotin, shiko çfarë urdhën te na. O ju besimtar, besimtarve për ju drejtohet, jo njerëzimit, se ajetet e Kur'anit diku ka ja e johen nasu, o ju njerëz, kretë i në aty, Amerikan, Kinez, Japan, jo këtu për thot, ju besimtarët, ju do një me konë model për tjeret, ja e johen ledhina amen u, o ju besimtarë, keni frikë Zotin, bëhme në të drejtë. Vallahi, për jo thamë edhe Gjermanëve, ju këmë thamë këtu kërën konë, disa herën konë gjamit e nënë, në për biseda që shtu në kemi pas ma vete me diskutime fetare, vinshin ata për interesat e vete, ata ka në artë normal, general të ty në vinshin, edhe ju këmë thamë këtën që ka juve, për jo thamë qëtash. Vallahi, na mu konë që shë në thëtë Kurani neve, na me konë praktik që shë në thëtë Kurani, ju nuk ishit këthyje krishterë të tje. Që ishit bo? Ishit bo musliman si na. Qysh ështu? Qysh ështu? Kishit me pa model të mirë, 100%, modelin e mirë e mërë qëtë kush. Po s'kini me pa model se besimtarët për rrenjë. A këpduhet së të? Në më e morëm hadisin për e dy jave, mi siguroni 6 gjëra, 6 gjëre e u siguroj gjenetin. E para ishte, usduku i dhe hadethtum, folni drejt, mos rreni kërt folni. E para ishte. E apeli kuranor për në thënë, ja e juhen ledhine amenu, jo ja e juhen nasu, jo ju njerëz, jo ju besimtarët, se ju do një me konë model për tjeret, me pranu fejnë tjeret, prej modelit që kini ju. Billahi aleikum, për jo thamë, në gjuhën tonë, pash Zotin gjithëve. A jemi model në të mirë për dikon, pash Allah. Shpjo mërmendja. Asë si individ s'kena me të bo model, se jo mo si kombë e si popull. Asë si individ, se jo mo si popull e si kombë, model për tjera e të kombë. Allah i na përmjër sëftë, pasë. Allah i nga përmën sëftë. E kërë i ka thonë, Muadhi ben Gjebelit, o Muadhi, i jakë e valmasi, e ruju gjunahit, se gjunahit e sjell, e ngre, në dëshkimin e Zotit. Si kur rrëfe pritë, si që ngre rejnë, ajteli, që ajteli që në gjithin përbjetë, e ngre rejnë, e qënë ku ka vendin me eksplodu, qështu e qënë e ngre, hidhrimin e Allahot subhanu wa ta'ala, gjunahi, Allah i narujt prej gjunahave. Te kombi Junusit, rena me ekzekutim. Te na, me qka është rena? Thot të popullion, thosht të përpara, rena i ka komët e? Shkurta. Ju kanë rrit. Edhe ju kanë trash, bile. Bile, rena gjitë kanë vunë dhe si komë faltës janë. Që thojnë atë në komë mjeku që ti venë? Proteza. Që me hesti, rrenjë, që është rrenjë, rrenjë. Ngo në hadithin e pejgamberit me këton po e mbyllim fjallë. O ma je zalur regjullu, jek dhibu, hatta ju këtë bëjnda Allah i këtë dhaba, vazhdo në robit të gënjej, të rrenjë, të rrathtoj, gënjej, rrenjë, të rrathtoj, deri sa të registrohet të Allahu rrenajji. Rrenat qënë gjunar, gjunahet qënë gjëhnam.
banë drejt, banë drejt, rrinin premtim, rrinin fjalë, rrinin besë, banë drejt. S'ka nevojë pse për rënsh. Kur na qitën për e gjukatës për e 5 vjetë, fjalët e pare të gjukatës si të kënë, në deklaratën tonë, na hoxhallarët, terroristët e Kosovës. Nuk në dhe zëtëri filani, ha? Apo gabove që rënë, tha, e vërtetohet e kundërta, ti e dhe e hash. Aha, në gjukatë si dynjas, mu më tha kështu. Po gjukatë si dynjas dhe i ahiretit, Allahu subhanahu wa ta'ala. E zëti madhë. Allah i na rujt gjuhën nga rena dhe nga çdo dëshmi e rrenshme dhe nga çdo dëshmi e keqe, insha Allahu ta'ala, akulu kauli hadha dhe estagfirullah li ve lekum, thoni estagfirullah, o Zot, thoni estagfiruk, më fal, o Zot, qka kom rren, pak apo shumë, ja Allah, na i fal, ku kemi rren, ku s'kemi nejt në besë, pak apo shumë, na i fal, ja Rabbel Alemin, akulu kauli hadha dhe estagfirullah li ve lekum. Barik Allah ala La ilaha illa ante subhanak inni kuntu min al-alamin astaghfirullah ala Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kemi një mësim, një edukim prej Kur'anit dhe mësimet prej pejgamberve që në kanë ardhë, e masi folëm për të mirat e Yunusit që ka të ka pas, që ato edhe pak më minuta. Në barku në peshkut Yunusi, e pranoj gabimin. Çka tha? La ilaha illallah subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Un kam bë zullum, që kam lënë popullin pa lejen tënde. Un kam bë dam pa lejen tënde. E kam paralajmëruar që po ju vjen dënimi, ndëshkimi. Edhe 3 ditë 3 nit kapi u kapi dhe të largua. Ka pranua në barë këtë peshkut këtë fjalë Kur'ani e ka shenua. La ilaha illallah subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Unë kam bërë zullum. Po bojnë ka robi me pranua gabimin Zoti me ja falë. Në a kemi që shtu në imetin tonë, po, dhe të jam sëjtë ashtë një fjallë, e që ta ja u kom shkru edhe ja u kom shpërnda në fletushka, po ju e keni dikush e ka marrë, ose dikush s'ka qëllu këtu, ose keni marrë, kërësore në mërën e që ta. Ashtë një dua, një lutje, e ka emni në arabqe, se jidul istigfar, zonja e istigfarit. Lutja, emni në ka, Zoja, zënjusha e istikfarit, lutja, se idul istikfar. Ka thonë për qëtë lutje pejgamberi sallallahu aleyhu sallam, kush e bon në sabah me bindje, e vdesa dit hinë gjenet. Dhe kush e bon në aksham kër bjen me fjet, me bindje e fjetat nat, e vdesat nat hinë gjenet për qëtë lutje. Ne kemi shkrua dhe kemi shpërnda, po këta mund një me gjithë edhe në YouTube tash. Se ta çdo gjom, aty i kanë qitë vlaznit, o gjëllarët kanë bo këtë punë, elhamdullallah ish për bleft. Kjo lutje e ka qëtë emën. Se i idun istigfar, zëtriju i lutjeve, i kreti istigfareve. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, khalaqtani wa ana abduk, wa ana ala ahdike wa wa'dike ban stëtaat, A'udhu bika min sharri ma sana'at, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li, fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa ant. Çka çka, 20 sekonda. Këtë njerëj e shkruan më gërmat mëdha,
me gërma të moja që ka që e venë murë kërë të bjerë e me fjekë edhe vetë dhe gryja vetë gjdo natë a i maraklija që shto e bërë gjdo natë Allahumma antë rabbi o zotë ti e kryusi jem o anë abduk unë jem robi jytë khalaktani ti me ke kryua mua o anë abduk khalaktani o anë abduk ti me ke kryua o zotë unë e gaboj e ti mi falish, se s'ka kush mi falë gjunahët veç teje. Për ne, shiko, Junusi ka pranua në barkën e peshkut. Ti në sabah thuje, edhe në kësham thuje. Allahumma antë rabbi la ilaha illa antë khalaqtani wa ana abduk, wa ana la ahdike wa waadike ma stëtaat, edhe unë jem premtimin dhe besën tonë dhe sëtë mujë. A u dhubike min shërri masën atë, o zëtë më pështetëm tyje prej të këqijave është ka këmbo, e bu u leke bine me ti ka leje, unë e pranoj se ti këtë begatit mi ke dhonë mua, a unë e prapë këm gabua, po s'ka kush me falë gjinohat veçteje. Qëtë dua me bo, kjo mësone këtë dua, edhe shkrune, edhe mërëne prej internetit, o vla, shfrytëzoj të mirat e zotit për të mirën tënde. Allahu Gjelle Gjelalu ne i falë të gabimet, ja Rabbel Alemin, ja Allah në pranem shdo gabim që kemi bon e ti e falës ne i falë. Allahumma inne ke kerimun të afuvun, kerimun të hibbul afe, fafu anna, ja kerim, fafu anna, ja rahim. Inna Allahe dhe melaiketahu ju sallun ala nëbi, ja i hëllëdhina amenu, sallu aleyhi wa sallimu teslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema sallit ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, inna ke hamidu mejid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema barikt ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, fil alamin, inna ke hamidu mejid. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللذوبة تشلي مشت سنسى بنيوتوبك تنكيني Mërën e qëton që e lezova në fund, thu YouTube-ës ati në program, e ka një program, një hoqë, aty e ka YouTube-a, kompjuteri, hiqë s'lodhët, 100 herë, 1000 herë, vëtë qëta ta përsenit, vëtë qëta, se dhe unë qëta kam surprizë atit, vëtë qëta, deri ta mësesh e dikush mërën e shkryu në përizatë zotit, e inshallah ma shih një hajrin deri të vdes. Inshallah ma shih një hajrin deri të vdes. Se shku më maru, më shku jetë, më marë jetë. Vakimi s-salat, inë s-salat e të nëhani, l-fakshai, vel munker, vel dhikrullahi ekber, vallahu.